një pyetje tjetër e cila ka disa nën pyetje, nëse mund të themi kështu. Do t'i ndajmë kështu me pjesë. Thotë pse Muhamedi alayhis salam nuk ka qenë krishter, ka futur në kllapa fe e drejtë deri në vitin 610. Çfarë fe kishte Muhamedi para shpalljes? Po. Fillimisht themi se Allahu lartëmëdhërishëm i ka përzgjedh pejgambert e tij. Që nga njeriu i parë, pejgamberi i parë, e pastaj nga misionari i parë, nga Nuhi alayhis salam, deri te Muhamedi alayhis salam, i ka përzgjedh Allahu xhala xhelaluhu, i ka përgatitur për vetvete dhe njëkohësisht i ka përgatitur për këtë mision të shenjtë. Andaj, nëse i qasemi biografisë se pejgamberit fundit Muhamedi lavdërimet dhe bekimet Allahu qofshin mbi te, shohim se vërtet që nga fëmijëria e tij ka qenë një përkushtim i veçantë për te. Nëse shiqojmë se periudha me kasë, ose mas lindjes së tij, kohën e fëmijërisë e ka kaluar në përmendesha. E që në atë kohë, do thotë, është përballë pejgamberi alayhiselam me disa karakteristika që nuk kanë qenë të njohura për të tjerët, siç është rasti kur i ka hapë gjokë se pejgamberit alayhiselam. Siç përshkruhet në versionet sakta se pejgamberi alayhiselam kur ka qenë në moshën e fëmijërisë, Allahu i lartëmadhërishëm e ka dërguar një melek edhe e ka operu. I e ka nxjerr zemrën e tij dhe ja ka pastru. Ja ka pastru, do thot, për ta ruajtur bindjen e tij, për ta ruajtur nga devijimet. Edhe kështu, do thot, është përcjellë linia e tij në mënyrë të vazhdueshme, para të arsye dhe nëse i qasemi studimit të biografisë të pejgamberit alayhiselam para kohës së profetllakut, shohim se ka qenë i pajisur me kritere të veçanta, ka qenë me moral të lartë, ka qenë i njohur në mesin e moshatarëve të tij. Nuk i ka prekur kufit ato të ndaluarat, nuk asnjëherë nuk ka qenë idhujtar i idhujve, por edhe nuk i ka përkrah dhe nuk i ka dashur ata të cilët i adhurin idhujt. Nuk ka qenë amoral, nuk e ka pi alkoolin. Ka qenë po i veçuar me disa kritere, sa që do thot, edhe në moshën e pjekurisë e merë epitetin, e mërtot me një emër të veçant, pra El Emin i besushmi, në kohën ku faktikisht ka bo pajtimin në mes fiseve arabe, që ishte ngritur si problem i vendosi sigurit të zinë qabe. E pasaj kështu e ka përgatit Allah lartë më dhërishëm edhe para shpalis, si shdijet se para se të vije shpale Muhamedit, lavdrimit dhe bekimit Allah qofshin bëte, ishte izoluar në kodrën ku veç ju paracit, në shpelën ku ju paracit Meleku Gjibril me shpalje, ishte filloj të vetmohi, të adhëron të Allahun e lartë madhërishëm, të drejtohet ati, të meditoj rrëth krijesave, në veç anti shumë interesën të krijesa faktori njeri, pra mediton të shumë për njerijun, nga se nuk i pëlqente, aja qëfar bënin arabet në atë kohë, por në kohën e idhujtarisë. Pra, në këtë njër themi se, Allahu e ka përgadit pejgamberin, lavdrimit dhe bekimit Allah që ofshin bete, e ka rujtun nga devijimet, e ka përgadit pra për shpalje, edhe kështu ka vazhdu, dhe më thonë, edhe pas shpalës, dhe më thotë, që të forcoj, dhe thotë besimin, të shtohet besimi, edhe të inkurajë tjertë në këtë besim.